Sirenat policore shurduan gjatë banorët e kësaj rrugë në Veljani para fiks 2 viteve. Me urdhër të prokurorit të zyrës së specializuar forcat speciale qëndruan këtu për 10 orësh, pasi qysh në 5 të mëngjesit u futën në shtëpinë ish-zëdhënësit të ushtrisë qirimtare të Kosovës Jakup Krasniqit. Këti të fundit ju konfirmua akt akuza, për çka më 4 nëntor 2020 u nis më njëherë për në Hagë në gjykatën speciale. Atë ditë, por edhe natën paraprake e kujtojnë mirë familjarët e tij. Unë kam qëndruar më të deri në orët e vona, ndoshta deri para mesnatës. Kemi qëndruar dhe biseduar si zakonisht për tema të ndryshme, duke përfshirë ato aktuale familjare, çka do tjetër. Nuk e presnim arrestimin, jo hiç se hiç atë formë të bastisës të arrestimit. Nipi ish krye parlamentarit po thot se familja është e shqetësuar me tej zgjatjen e paraburgimit. Ka padrejsi dhe që po abuzohet me gatishmërinë e luftëtarëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës për të qenë para drejtësisë. Për këtë shkak, shokët e tij të luftës po kërkojnë reagim institucional bile atë me urgjencë. Absurdi më i madh është që institucionet e shtetit tonë nuk bëjnë asgjë. Ju shkelin ato drejtat e njerëzit, një prej tyre është edhe kjo që mbahen para burgim njerëzit 2 vite. Bashkë me Krasniqin me 4 e 5 nëntor, për Hagë ishin nisur edhe ish drejtuesit e UÇK-s dhe të shtetit, prezidenti Hashim Thaçi, ish krye parlamentari Kadri Veseli dhe deputeti Recep Selimi.